mbrëma të ndëruar shikues të Plan Kosovës jeni me edicionin qendror të lajmeve. Në fillim po ju njohim me titujt kryesor. Në moshën 58 vjeçare ka ndruar jetë kryetari Federatës Futbollit Kosovës Fadil Vokri. Futbolisti më i mirë shqiptari të gjitha kohrave ka merita për antarësimin e Kosovës në UEFA e FIFA. Prezidenti Hashim Thaçi ka kujtuar 19 vjetorin në shkrimit nga marrëveshja e Kumanovës, sipas tij me këtë ujdi u dha fund luftës në Kosovë e u parandalua pastrimi etnik i shqiptarëve. Kryeministri Ramush Haradinaj në kuvendin e punës së Aleancës së Trinjve të Kosovës ka folur për liberalizimin e vizave dhe bërjen e shtetit me ushtri, ai u shfaq optimist kur tha se të dyja këto procese do të ndodhin këtë vit. Ka nisë punën edicioni pas të konferences do kute ku pomarim pjesë 700 pjesëmarës, tema është Flip the Script dhe komunikon rëndësinë e ndryshimeve në ndërlidhje mes teknologjisë dhe shoqërisë, kulturës, medias dhe ekonomisë. Vapa po del tjetë e pa përballueshme për pjesëmarrësit e panajirit ndërkombëtar të Librit, i cili po mbahet në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë, në mungesë të ventilimit, freskia po krijohet me fladice mobile. Pa kafe? Me kafe. Prince Instant të inspiron. Kosova në përgjithësi e futbolldashësit e saj në veçanti, sot po përjetoj një dit piklimi. Ka ndruar jetë Fadil Vokri, njeriu më meritor për suksesin e futbolit në këtë vend, qoftë si lojtar, qoftë si drejtues i Federatës së Futbollit. Gazetarja Mejreme Gashi dhe kameramani Asim Spanca ishin në emergjencën e qendrës klinike Universitare të Kosovës, kur u kumtua lajmi tragjik. Është e konfirmuar nga mjekët, Fadil Vokri nuk jeton më. Me të dhënë ky lajm, hyrja klinikës emergjente u mbush nga familjar, miq e kolegë të kreut të Federatës së Futbollit të Kosovës. Këta po e ngushëllojnë njëri tjetrin për futbollistin më të mirë në Shqiptari. Për Gramosin ai ishte prind, për Adilin vëlla, për Sahitin shok e për Dikën mësues. Për të gjithë këta, lajmi ishte shokues, pasi Vokri ishte sëmur paprit, mas deri sa po bënte palestër e rrugës vdiq. Pacienti ka qenë pa asnjë shej jete dhe ne vetëm kemi konfirmuar vdekjen. Shkakun e vdekjes që fillimisht dyshohet të jetë sulm në zemër, mbeti ta konfirmoi obduksioni. Me largimin e trupit, familjarët e kolegët e të ndjerit u zhvendosen në selinë e Federatës së Futbollit për të vendosur rreth ceremonisë së homazheve dhe varrimit. Këtu Agim Ademi, që ishte zëvendës i Vokrit në Federatë, konfirmon se tashmë ndjeri nuk ka patur të lashe shëndetësore. Nuk ka pas ndonjë diçka të paralajmërume më herët, ndonjë smundje apo diçka tjetër, përveç që dje ka dy ditë e fundit kanë nisë, si të them, një shtrëngim. Vdekjen e Vokrit ky e konsideron si humbje të madhe. Është lajm i hidhur për gjithë opinionin shqiptar dhe më me thonë edhe maxher, edhe evropian, sepse ka qenë një njeri, një futbollist i jashtëzakonshëm dhe një njeri i jashtëzakonshëm. Se Latini, agja i Fadilit kujtoi se ndjeri bëri shumë për ndërkombëtarizimin e futbollit kosovar. I dim meritat e tij si lojtar. E posa që është kohët e fundit, lobimin e ti të madhë që ka bo për pranimin në UEFA dhe FIFA. Varrimi i Vokrit bëhet të diele në varezat e qytetit në Prishtinë në orën 17, ndërsa paraprakisht do të mbahen homazhe të kolli i Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe një mbledhje komemorative. Gjithë kjo nën patronatin e Kryeministrit të Kosovës. Por si ndodhi përkecimi i papritur i shëndetit të Vokrit? Gazetari Andi Shabani ka biseduar me një dëshmitar nga palestra, ku legjendës edhe ju dha ndihma e parë dhe sjell rrëfimin e dhimbshëm. Jemi këtu pranë palestrës në të cilën Fadil Vokri sot në mëngjes i filloi stërvitjet e tij të zakonshme, por ai nuk u ndje mirë dhe nga këtu u përcjell në ÇKUK, ku pastaj edhe nuk arriti të mbijetoj. I pranishëm në momentin fatkeq për kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës ishte Valon Murati. Në momentet e para nuk është ditë si çka ka, domthonë është mendu që i ka ratë fikt, ka pas në i lodhje nga ushtrimet e tjera, rënje të qeqerit, mirë po shumë shpejt u kuptu që mund tjetë sunë dhe ishte një zyrtari u leksit i cili veç kështë fillu të jepë ndimin e parë, të bëjë masajë,
në zemër. Vokrit nuk mundi t'i ndimoj as ekipi i ndimës së shpejt. Ndima shpejt erdhi, edhe pastaj ata kanë bërë përpjekje që ta mbajnë gjallë, që t'ja japin ndimin e parë për një kohë kogja gjatë, me tregu drejtën aty. Ata kanë punu, dy ekipe të ndimës së shpejt, edhe pas, ta them, dikon sigurisht 30 minutave, mund t'ga bëjt 20, e kanë largu për aty. Burri që provoj të japë ndimën e parë, si pas Index Online-it, ishte zyrtari e Ulexit, Bengt Pearson. Në ÇKUK e kanë konfirmuar se indjeri është sjell pa shenja jete. Se kush ishte Fadil Vokri, e dim gati se të gjithë, por redaktori sportit Naim Selmani ka përgatitur një përmbledhje përkujtuese me pikat kyçe të karierës së futbolistit më të njohur shqiptar. Dobre akcije, koju započinje Murici. Me topin ishte mjeshtri më i madh në Shqiptari. Cimili idealno poslužio Vokrija. E adhurohej edhe kur luante në fanella kundërshtare. Por Fadil Vokri bëri gjëra të mëdha për futbollin edhe kur u tërhiq nga fusha e gjelbër. Ishte lojtari i Prishtinës e Partizanit e më pas edhe i disa skuadrave në Francë e Turqi, kur e përfundoi karrierën aktive, vendosi të përkushtohet në pavarësimin e futbollit kosovar. Më 15 janar të vitit 2016, ajo zgjodh për herë të tretë si kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës për të vazhduar luftën e tij tani për pranim në UEFA dhe FIFA. Pranimi me drejta të plota në UEFA dhe FIFA është synimi kryesor i gjithë dyre punëve që kemi bërë së bashku. Pastaj përgatitja e gjitha përfaqësueseve dhe klubeve për garën ndërkombëtare, hirimi i klubeve nga kotizimet vazhdon. Më 3 maj të po ati viti, erdhi momenti që ai dhe Federata po e prisnin për një kohë të gjatë. Në Budapest po mbaj Kongresi UEFA-s ku Kosova ishte pikë e rendit. Pikrisht kjo ditë doli historike për njeriun që u mundua shumë. Kjo pasi Kosova u bë pjesë e UEFA-s me të drejta të plota. Këto momente kanë qenë mjaft vështira, duke marë parasysh kohjen që i dhanë disa shtete që ne i konsiderojmë si miqë. A i këti lajmi ju gëzua shumë dhe u prit si hero në këthimin e ti në vendlindje. Për para i dalën politikan e sportist. Dhe sigurisht që ka pasur kundër lobime aty për aty që mos të kaloj Kosova edhe me vota. Por për Vokrin, lufta nuk ishte përfunduar ende pasi kishte mbetur edhe një betejë, ajo e pranimit në FIFA. Dhe vetëm 10 ditë më pas i arriti qëllimit dhe Kosovën e bëri pjesë të shtëpisë botërore të futbollit. Megjithatë u shfaq modest kur foli për meritat. Sigurisht që pa mbështetjen e klubeve nuk do të kishte qenë e mundur, sepse përkroja ka qenë e vazhdueshme, përkundër sakrificave tyre që kanë bërë. E 57 vjeçari që ishte me shëndet dhe në gjysmë të mandatit të tretë, këtë diel ishte mysafir në emisionin Sport Show në Klan Kosova, ku foli për përfaqësuesen e Kosovës në futboll. Me plot merit, djelmoshat tonë shkëlqyen dhe arritën fitore 3-0, që mendoj që nuk me plot merit është e fitore dhe duhet përgëzuar edhe kundërshtarët. Deri këtë të shtun të 9 qershorit, Vokri i arriti gati se të gjitha synimet në futboll, e nuk janë të pakt ata që në këtë ditë e përmendën emrin e tij si më meritorin për stadiumin kombëtar që pritet të ndërtohet, apo edhe për atë të Prishtinës që është modernizuar shumë pas renovimit. E humbja e Vokrit i ka prek edhe drejtuesit e shtetit, të cilët kanë reaguar duke i shpreh ngushëllime familjes dhe të gjithë futbolldashësve. Prezidenti vendit Hashim Thaçi që ditën e nesërme shpalli ditëzije, Vokrin e ka cilësuar si yllin më të ndritur të sportit, jo vetëm shqiptar e kosovar, ndërsa ka ngushëlluar familjarët, miqt dhe të gjithë tifozët. Ndërsa sipas kryeministrit Ramush Radinaj, që i vizitoi familjarët dhe kolegët e të ndjerit, Vokri ishte motivues i madh i shqiptarëve të Kosovës për të dalë fitues në të gjitha betejat, ndërsa ai vetë kishte fituar dy të fundit, antarësimin në FIFA dhe UEFA. Edhe kryetari i kuvendit Kadri Veseli si dhe shumë drejtues institucionesh partish politike e konsideruan vdekjen e Vokrit si humbje të madhe për Kosovën. Ndërkohë kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti bëri me dije se me emrin e Vokrit do të pagëzohet stadiumi që po renovohet.
Vokri që ndroj jetë sot, kishte në plan për të nisë në Rusi, ku ishte iftuar në hapjen e kampionatit botëror. Ndërko ka reaguar presidenti FIFA-s Gianni Infantino, duke cilësuar Vokrin si njeri që ndroj reputacion si njëri nga lojtarët më të mirë që ka dalë ndo njëherë nga Balkani, dhe se trashëgëmia e ti ka përcenë edhe ditët e ti të lojës, pasi që me të në kryet të FFK-s, Kosova u antarësua në FIFA më 2016. Kjo si pas Infantinos kërkon energji të jashtëzakonshme, besim dhe fuqi të bindjes dhe fadili, siç thaj, i kishte të gjitha. E dhëmbje për Vokrin ka shfaq edhe ish skuadra e tij serbe Partizani, duke vendosur fotografinë e tij me shirit të zi në faqen zyrtare të klubit. Fadil Vokri vërtet ka qenë dhe mbetet i pas dhe vendësueshëm, por emri madh i futbolit nga Kosova është edhe Ardian Kozniku. Redaksia Sportit e ka zhvilluar dje një intervist me të lidur me pritjet nga botërori futbolit, por edhe me zhvillimet në skuadrën e ti të zemrës Vllaznimin. Për futbolistin kosovar, ikon u kënduan edhe këngë. Nasër Gjinovci për Fadil Vokrin tashmë të ndjerë këndoj qysh në 1984-ën. Solisti i grupit Minatori pranon se një këngë ishte pak, krahasuar me emocionet e krenarin që Vokri i dha Kosovës. Fadili ka qenë fenomen social, ka qenë ikon, Fadili ka dhënë Kosovës shumë. Na me Minatorin edhe me Zotin Limoni si bashkautor, Fadilit na ja kemi dhënë vesh një referat. Ajneve na ka dhënë shumë a shumë. Andaj lajmin për vdekjen e legjendës së futbollit Gjinovci nuk e pranoi lehtë. Lajmi ka qenë trëndes, ka qenë shokant. Kur e kam lexu sot ka ora pak para 12-ve, nuk më isha me besu, me qenë se më ramë kemi pas një koncert, isha i lodhën shumë, o zotë isha i shala e më gjumë. Gjinovci kujton se në 12 ndeshje resht të Jugoslavisa atë hershme, Vokri arriti të shënoj 6 gola, që ishte një suksesi pa parë. Kosovës po i shtojnë emrat të rinë që po luajnë edhe jashtë saj, por që dashurin për atë dhe unë e kanë të parën kur bëhet fjalë për përfaqësim shtetëror. Emir Saiti është njëri prej tyre që u intervistua dje nga minuta e fundit. Sot janë bërë 19 vjetë nga marrëveshja e Kumanovës, e cila i dha fund luftës ndërmjet UÇK-s dhe forcave ushtarake serbe. Atë kujtoi presidenti Vendi Hashim Thaçi, derisa kronika në vazhdim na sjell rrëfimin asaj kohe nga protagonisti kryesor general britanik Mike Jackson. Bashkimi i duarve në këtë fotografi simbolizon edhe arritjen e marrëveshjes së Kumanovës, e cila u bën ndërmjet ish komandantit të parë të KFOR-it Mike Jackson dhe drejtuesve të ushtrisë së ish Jugosllavisë së Mbetur. Këta të fundit po largoheshin si humbës, por kishin disa kërkesa paraikjes nga Kosova. Ata dëshironin që asgjë si kjo që po ndodhte të mos ndodhte, mirë po kishim arritur ku kishim arritur. Por shefi i pari forcave të NATO-s në Kosovë kujtoi se kërkesat e tyre nuk u morën parasysh, derisa u dija se u arrit në atë kohë, këtë shtunin mbushi 19 vjet. Sipas generalit britanik, ajo nuk u bë për UÇK-n, por për ushtrinë që duaj ta lëshonte territorin e Kosovës. Marrëveshja Kumanovës e ka përcaktuar fatin e serbëve në Kosovë dhe jo fatin e UÇK-s. Këtë rrëfim, ushtaraku nga Britania e Madhe e pati dhënë një intervistë për Klan Kosova 2 vjet më parë. Atë botë tregoi se pas tërheqjes së Serbisë nga Kosova, që ishte para portës bëj brenda 11 ditëve, ai takoi delegacionin e shqiptarëve, që ishin drejtuesit politik e ushtarak të UÇK-s. Ka rritur delegacioni UÇK-s me negociatorin ndërkombëtar me një vendim për demilitarizim dhe çarmatosjen pasi qëllimi UÇK-s tashmë kishte mbaruar dhe me të drejtë ndërkombëtare ishte vetëm një forcë ushtarake legjitime në Kosovë që ishte KFOR-i.
Ndërsa të shtunën, këtë dite përkujtoj edhe njeri nga protagonistet e saj, që tani mban postin e presidentit e Kosovës. Hashim Thaçi tha se marveshja e Kumanovës ishte ajo që i dha fund luftës në Kosovë, pas fushatës 78 ditëshe të bombardimeve të NATO-s mbi saqet serbe, me çka dhe u parandalua spastrimi etnik, katastrofa humanitare e përshkallëzimi i krizës në rajon. Marveshja e Kumanovës u nënshkrua me 9 qershor të vitit 1999, në të cilën parashije i largimi i të gjitha forcave ushtarake e policore të Serbisë nga Kosova, derisa roli për ruajtjen e paqes dhe sigurisë në vendin që sapo kishte dalë nga lufta, i kaloi KFOR-it. Se 19 vjetë më parë morën fund luftimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e tha dhe një ish e prori UÇK-s që tani mban postin e kryeministrit. Por Haradina i tha se proceset mes dy vendeve nuk përmbyllen pa njohje reciproke. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, po thot se lufta me Serbinë është mbyllur 19 vjetë me parë, por përmbyllja e proceseve bëhet vetëm atëherë ku të dy palet e njohin njëra tjetërën. E se kjo do të ndodhë, kreu i qeverisë është i bindur. Kjo do të ndodhën mes Kosovës dhe Serbisë, është interesi yni. Edhe kësaj s'duhet t'i friksohëm me ullë në tavolinë si Kosovë me përmbyllë njohjen. Haradina i tha se që kjo njohje të ndodhë, Kosovare duhet të japin diçka nga ajo që nuk thejet, e që është kalimi mbi dhimbjen për më të dashurit e vrarë në luftë. Këtë sakrificë, si pas krye qeveritarit, bashkësia ndërkomtare duhet a ketë guzimin jo vetëm të pranoj, por edhe të përkraj një paqen e mes të shqiptarve dhe sërbëve, pa pazaret e ndyta. Krye ministri Haradinaj foli edhe për liberalizimin e bërejnë e shtetit me ushtri, duke shtuar se këto dy procese do të ndodhin këtë vit. Këtë vit do t'jemi me ushtrinë tonë, me ushtrinë e Kosovës. Ka shku kohë, po kjo kohë s'është e humbun, se gjatë shaj kohë, forca jone sigurisht kam ri me e fitu besimin e gjithë, edhe të sërbëve të Kosovës. Krejto komente Haradina i bëri gjatë kuvendit e punës e aleancës e të rinjve të Kosovës, ku ndër të tjera ka thënë se këtë vit Kosova do të andarsuot edhe në Interpol. Lëvizja vetëvendosje do të mbaj javën e lëvizjes për ndirë të 104 vjetorit të lidhjes së Prizrenit, si dhe një sër datash me rëndësi që do të shënohen gjatë javës në vijim. Lancimi kësa javë u bësot ku është treguar për aktivitetet që janë planifikuar të mbahen. Dita hën do tjetë dita antërsis në cilën do të përkujtohet Arbnor Dehari, ish aktivisti i cili u vetëvra në për vjetorin e themelimit të lëvizjes vetëvendosje. E marta do të vazhdoj me ditën e vetëvendosjes, e cila shënon 13 vjet ballafaqim dhe organizim të lëvizjes. E mërkura shënon ditën e mërgatës, e njën kja është ditë e komunës, ndërsa dita e prem do të shënoj edhe fundin e muajt Ramazan dhe festën e Bajramit, si dhe dita e solidaritetit. E shtuna do tjetë ditë nga pikat e vetëvendosjes, si dhe të djelen java përmbyllet me një aktivitet sociokulturor në parkun e Gërmisë. E me vetëvendosje e PSD-n, sot është marrë PDK-ja. Asambleset e kësajt fundit në Prishtinë po thonë se lufta mes tyre e ka bllokuar punën në këto komunë. Ata po ashtu akuzuan vetëvendosjen për manipulim të ndërmarrjeve. Jemi dëshmitar të një lufte që po bëhet në mes të lëvizjes vetëvendosje dhe PSD-s. Akuza dhe kundër akuza, linqime, shantazhe. Partia Demokratike e Kosovës po shfaqet e shqetësuar se kështu po bllokohet puna e komunës së Prishtinës, ndërkaq mohon të jetë pjesë ndonjë koalicioni opozitar. Kryetari Shpend Ahmeti në kuvend komunal ka pru edhe pika të qeverisës dhe ne i kemi votu. E kemi votu edhe projektin financiar. Por kjo nuk është e vetmi arsye që dy asamblesë të kësaj partie e thirrën këtë konferencë të shtunën. Këta po e akuzojnë vetëvendosjen që po manipulon me ndërmarje publike, sidomos atë banesore. Dëshmi për këtë janë përgjimet e publikuara së fundmi mes drejtorit të ndërmarjes banesore, Nexhat Kryeziu, dhe kryesuesit të bordit të kësaj ndërmarjeje, Liridon Latipi, për anulim të konkursit të dhënjes me qëroat e lokaleve afër katedrales së Prishtinës. Protagonisti Liridon Latifi në autoincizimin thotë se konkursi duhet të rëzohet dhe të rriten piket këtyre dy aplikuzve të mësipërm që përmenden si finansus dhe mbështetës të lëvizjes vetëvendosje.
Shabani fton organet e drejtësisë të hetohen keqpërdoruesit e pozitave zyrtare brenda komunës së Prishtinës, ndërsa nga kreu i saj Shpenda Ameti kërkon pjesëmarrje në seancat e kuvendit komunal për llogaridhënie. Për punësim të militantëve të partisë, vetëvendosje po akuzohet në Prizren. Kreu i kësaj komune, Mitahir Haskuka, ka angazhuar disa aktivistë të vetëvendosjes në qendrën e thirrjeve të komunës. Ai e pranoi një gjë të tillë, por u mundua edhe të arsyetoj këtë veprim. Ky është zëri një zyrtari komunal në qendrën e thirrjeve të komunës në Prizren. E shumica të punësuarve në këtë qendër në konkursin e muajit prill për bashkëpunëtor profesional po del të jenë aktivistë të lëvizjeve të vendosje. Në këto fotografi të rrjetet social Facebook të siguruara nga Klan Kosova, Miran Gjeladini, Djelza Kryeziu, Dior Sheu e Ferdinand Gujani e përkrajnë haptas vëvën. Bile edhe vendi për bashkëpunëtore për strategjinë e turizmit është i zënë nga një familjare Miran Gjeladinit e Nesa Gjeladini. Por i pari komunës e Prizrenit, Mitahir Haskuka e pranon që ka punësuar aktivist, ndërsa i jep edhe arsyet. Shumica aty që kam punu në mënyrë vullnetare. Normal, gjatë intervjisës së këto, me siguri kam pas avantazh nëse kanë qenë të involvuar më shumë se 2 muaj apo 3 muaj. E për këto punësime, partijake Samir Hoxha nga PDK-ja po thot se për kryetarin e Prizrenit nuk janë të parat, e për këtë opozita nuk do të qëndroj duar kryq. Ne kërkojmë nga komuna Prizrenit që sa më parë të ndërmarrë ndonjë vendim për t'i tërhequr ata, sepse janë duke bërë shkelje të flagrante të ligjit për shërbysit civil. Mirpo, Haskuka thot se nuk ka qëllim ta militantizoj komunën, por thjesht këta kanë qenë persona më adekuat. Tash për shembull e kemi pasur një konkurs tjetër nga drejtoria e bujqësisë, ku kanë qenë 8 kontrata mbi vepër në baza sezonale normal për mbikëqyrjen e pyjeve, faktikisht edhe aty nuk ka asnjë aktivist. Shefi komunës zotohet që sapo të forcohet më shumë qendra thirrjeve, ky do të hap konkursin e ri për vendet e parashme pune me të drejtë konkurrimi për të gjithë. Gjeladini që është planuar në bashkëpunëtor profesional për artimin. E po në Prizren, nesër do të shënohet 140 vjetori i lidhjes së Prizrenit. Me këtë rast, Kuvendi i Kosovës ka paraqitur mbajtjen e një seance solemne për ndërt këtij përvjetorim. Po ashtu të dielën do të nisë puna për vendosjen e busteve të drejtuesve të kësaj lidhje. Për ndërt të lidhjes së Prizrenit, organizime do të ketë edhe nga komuna. Pjesë e tyre pritet të jenë mysafir nga të gjitha trojet shqiptare. Për lidhjen e Prizrenit u fol edhe në ditën e tretë të konferencës shkencore në Prishtinë të organizuar nga Akademia e Shkencës dhe Arteve të Kosovës. Pjesë e saj të shtunën ishte edhe historiani dhe studiuesi austriak Oliver Schmidt. Ishte fundi i shekullit 19 kur shqiptarët bën historinë. Prizreni në vitin 1878 mblodhi gjithë patriotët shqiptar për të bërë qendresë. E 140 vjet pas, është Prishtina ajo që priti historian nga të gjitha vizet shqiptare, por edhe jashtë saj, për të kujtuar kontribuesit e asaj ngjarje, por edhe të kujtimit të saj. Personaliteti kohës që u angazhua më shumë në ndriçimin e historisë së lidhjes së Prizrenit në shtypin e viteve 20, ishte Mitat Frashëri, djali njërit prej drejtuesve kryesor të lidhjes. Kjo ngjarje nga studiuesit shqiptar konsiderohet si ndër më të spikaturat në historinë e kombit. Pas epokës Skënderbeut, ajo është ngjarja që tregoi që shqiptarët janë gjallë, ekzistojnë, dhe jo vetëm ekzistojnë, por edhe dinë mu organizuar, dinë me luftuar, sepse lidhja organizohet dhe vërmimi luftarake për mbrojtjen e plavësve të gutësisë të territorëve tonë. Përveç studiuesve të trojeve shqiptare, pjesëmarrës ishte edhe studiuesi austriak Oliver Schmidt, që tha se lidhja e Prizrenit pati ndikim edhe në politikën ndërkombëtare. Austriakët në fillim kanë interpretuar lidhjen e Prizrenit si një lloj oposit kundër ekspansionizmit austriak në rajon. Ai shtoi se kjo ngjarje vuri në pah edhe kombin kulturën e traditat e shqiptarve që nuk ishin të njohura më parë për evropianët. Sesione e kumtesa nga studiuesit me këtë temë mbajtën për 3 ditë në Akademinë e Shkencave të Kosovës në bashkëpunim me Akademinë e Shqipërisë.
U mbajt konferenca kombëtare e arkivave, aty në ditën ndërkombëtare është potencuar se gjendja e arkivit Kosovës, atit Shqipërisë dhe të Maqedonisë nuk është e mirë, ndërkohë është krijuar kërkuar që kjo veprimtari të përkrahet më shumë. Drejtori ekzekutiv i Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, Ram Manaj, tha se arkivat kanë pas dhe kanë rol të rëndësishëm për shtetin dhe shoqërinë, pasi mbesin tempull i trashëgimisë kulturore shqiptare. Manaj tha se shpreson që kjo të jetë koha e fundit që gjendja e arkivit të Kosovës të ndryshojë, ndërkohë potencoj se nuk mjafton që veprimtaria arkivore të çmohet vetëm nga ata që punojnë aty. 9 qershori njihet si dita ndërkombëtare e arkivistikës. Atelashe po ka edhe panairin ndërkombëtar i librit Prishtina 2018, botuesit e saj po ankohen se vepra vapa që po mbretron në vendin ku po mbahet kjo ngjarje po e bën të vështirë pjesëmarrjen në të. Dikush me fletushka e dikush me fladice. Vetëm kështu mund të freskohen vizitorët e shetësit në panajirin e librave në Prishtinë. Ja marrë në kasë për këtë panajir, me thënë sincerisht, mu s'po më pëlqenë. Pak temperatura nuk di, ndesh, s'pako, unë personalisht, kjo është mendimi në persona, po s'po më përbalu. Mësë vështirje kanë shetësit e librave si dhe shkrimtarët, ata kalojnë rrëth 12 orë brenda kësaj hapsire. Kjo është edicioni më i padurueshëm për shkak të nxehtësisë tepër të madhe. Edhe thjesht blerësit, lexuesit që vijnë këtu, që po i shohin te tezga, po më duket se po i kalojnë shpejt e shpejt librat pikërisht për shkak të nxehtësisë. Më e pafreskuese kjo ishte e vetmja zgjidhje sipas organizatorëve. Nuk ka pas zgjidhje tjetër. Kjo ka qenë e vetmja mundësi. As pak e përshtashme, as pak e këndshme, si do mos ambient i librit, se do një komoditet, do një analizë, do një qëtësi e që të analizohen libe e zidhët. Me gjitha të, Demaku është optimist që në të ardhmen do të bëhet renovimi i palatit të rinis dhe do të ketë një salë më të madhe e funksionale për panajirët e radhës. Panajiri libri 2018 është hapur me 5 qershorë, nërsa do të mbyllet të djele në orën 18. Rreth 100 botues kanë prezantuar libra për të gjitha kategoritë e moshat e lexuesve. Ka nisë sot Dokutek, ligjëruesit e këtij edicioni janë emrat të suksesshëm të teknologjisë, post ligjëratave aty ka edhe aktivitete të tjera interesante. Thomas Madsen, migdal që zoton një platformë të suksesshme të video marketingut, erdhi të ndaj disa këshilla me pjesëmarrësit e Dokutekut të si vjetëm. E për ata që nuk kanë interes në ligjëratën e tij, ka të tjera aktivitete që ofrohen nga 40 projekte vendore e ndërkombëtare. Por jo vetëm adhuruesit e teknologjisë mund të gjejnë veten në edicionin e 5 të kësaj konference jo formale. Dikush erdhi nga Amerika të ndihmojë në fuqizim të vajzave përmes një teknike të veçantë. Unë pata një puntorinë të cilën dava teknikat e mia me pjesëmarrës që ti inkurajoj gratë të shprehin veten përmes muzikës, me tinguj e me krijim tekstesh. U mendua edhe për ruajtje të ambientit. Me projektin që është nisë me e Institutit për Inovacionin në Berlin, do të udhëtoj në 8 vende të botës për të parë se si reciklohet dhe sa plastika dhe të ndaj ide tona 8 kreative dhe fitimprurëse që të mbronin ambientin. Si pas organizatorve, numri pjesëmarrësve të regjistruar është mbi 700 vendor e ndërkombëtar. Si vjet pati numër goxha të madh nga vendet fqinje. Kam ardhur nga Novi Sadi për të shprehur kreativitetin tim në pundore, por edhe të përfitoj eksperiencë të re. E krejt ky organizim si vjet ka një qëllim të caktuar. Tema Dokutek si vjet është Flip the Script, cila është inspiruar në shikimin e një çështje prej perspektivave të ndryshme. Në Prishtinë Dokutek me shumë mysafir vazhdon edhe të dielën, ndërsa me 4 gusht do të zë vend në Prizren. Do të kthehemi tani në Prishtinë dhe do të flasim për parkun e qytetit. Aty ka dy kënde lojrash për fëmijë, por merret vesh se ka problem në mes të banorëve. Ata që kanë më afër këndin e poshtëm nuk i lejojnë banorët që jetojnë më lart të argëtohen. Emri parku i qytetit tregon se duhet të shfrytëzohet nga të gjithë. Madje për të plotësuar kërkesat, këtu janë dy kënde me lodra për fëmijë. Vetë se njëri prej tyre është jo funksional. Pas luftës, këto italianët i kanë investuar pak disa sene këtë rrugë, kam marrë do lojë në fëmijëve si për dukun atje,
edhe po këto janë shkatrune. Kërësisht, fëmija kësaj lagjes nuk kanë ku të arktohen, ose ku të lujnë, ose ku të pushojnë. Kështu për fëmijet e kësaj zone, zgjidhja vetëm u mbetën lodrat në fillim të parkut. Por as këto nuk po mund t'i shfrytëzojnë, pasi po pengohen nga banorët e afërt. Bëbohet shumë të lëvijë madhe, kështu që edhe prind nërme veti për rrugën, jo thmija em do të hëllotët, jo thmija em do të rëshet. Kanë shku thmija tonë atje poshtë, 2-3 heri kanë një, kanë i kanë thonë, jo, ven juvë nuk është këto, ju shpia t'i keni naltë. Me gjithat, këta panojnë se kur këndi ofër tyre ishte funksional, të njëtin veprim e bënin edhe këta për fëmijët e lagjës e poshtme. Në me drejten, jo, signalon, as ata s'po nalon, as na signalon. Prandaj në këtë situatë, akuzat i drejtojnë në komunë, duke thënë se vetëm ata mund ta zgjidhin problemin, duke rregulluar dy këndet paralelisht. Kisha me pas një mesazh për kryetarin e komunës, ku tash ti nuk pi vijnë votat, e nuk po vjen kësajt, veç tjetrën herë, kur të vjen për vota, na i kallëzojnë, na çfarë vota jepëm. E për zgjidhjet e këtij problemi, zëvendësi i Prishtinës Adonis Tahiri i tha klanit se po mundohet që intervenimet të bëhen në mënyrë të barabartë në secilën lagje. Si pas ti, vetëm këtë vit ka pasur 16 riparime të fushave sportive e këndëve të lojrave. E për këtë zonë, thë që të të bëhet një zgjidhje sa më e mirë, e sigurt e afatgjate. Në fund i kujtojmë dy nga titujt kryesor. Në moshën 58 vjeçare ka ndruar jetë kryetari Federatës Futbollit Kosovës Fadil Vukri, futbollisti më i mirë shqiptari të gjitha kohrave, ka merita për antarësimin e Kosovës në UEFA dhe FIFA. Prezidenti Hashim Thaçi ka kujtuar 19 vjetorin e nënshkrimit nga marrëveshja e Kumanovës, sipas tij me këtë ujdi u dha në fund luftës në Kosovë e u parandalua pastrimi etnik i shqiptarëve. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.